Universitetet i UDS është vendosur për popujt e Ballkanit. Zotë Gjilgardin e sohin të angazhuar në vëzitetet e fundit që dhe mos për qështin e Kosovës, pas gjithën mandate dhe qëntar i dhomës të përfaqësuz dhe Kongresë Amerikanë, Gjilgardi do të filloj në skenën politikë Amerikanë i lobitën për qështin e Kosovës, duke animuar dhe informuar opinionin dhe qashet politikë në gjitha që ndodhin në Kosovë, që dhe mos pas qështin e dhomës të autonomisë të shaj në 1979. Në qështor të vidit 1990, Gjilgardi bashkë me kongresistin Tom Lentus ishin të hëtë parë në vizit në Kosovë, për saluar më pas në Shqipëri si vizitarët e para Amerikanë që vizitonin Tiranën dhe të lidit komunistë. Pas largimit nga kongresi, Gjilgardi bashkë me një grupë shqiptarë amerikanës formoi ligën qytetare shqiptarë amerikane në tri e shqibëse, dhe dhe sot një organizatë që të pati një rojë qësë në prezentim në qështë që Kosovës në jasin të në. Valkë, të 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 Më e parë do të ishte se çfarë ju shkove në Kosovë për hetë të kytë të përndamuajt? Një të një. Kam të nështim të këtehen dhe të shosë Kosovën të lirë, pak të njëzit që ndjenë vëtën të lirë, dhe kjo është të rëshishme. Dhe po kjo është një aftonë, duham të shohen Kosovën e pavarur, dhe kjo është arshyja kërësore që jenë kjerë, kjo pra kanë kaluar në në kjo të përse erva që për e parë me kongresistë në Blanqës në kalim i mavë, në do të kërishë në hotelin gëndë, pa më tankët në të cilin tëndë, shumë politë sërbë dhe paramilitarë, e dinim gjitha si të kishtë dhe politi sekrete, në uniformet e tyre kostume, taj erdhëm të njëzit të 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 Pra shpesirë që të nështu ajo të pamë në të të ushime, njëzit e vrarë, pronë e shkatruar, pamë në familjen e adhëm jashtarit dhe vrarë dhe tyre, pra liga jo në të marrë vendim që është të prerëzishme që të shtojmë që vishmim për pavarësime të shtovë të shumë parë. Pra në një të shqiptarët të shtëjnë kontrolin dhe jetën e tyre, kemi një njohje të gjitha të kërtuan lirin, të prate që kanë tërshetë të bashkuat Amerikës dhe NATO-ja, pra dhe i punën që përëdën në kohë të bashkuat për të ofrua siguri për të shodhën. Në të shqiptarët një një sëpor, që në kam përkime të shodhën të përgjodit të familje që hëndës kanë marë para nga kohë të bashkuat apo nga Amerika, një po ata nuk po prejshin, të im punën. Duhën të sigurohën një që shqiptarët të kuptohen që në të e duan pavarësim, që i të duan në lirin dhe nga të heqin që lirin, që të bëjnë një të vazhduhë, që një të dukshme, që botë atë tërë të vërtet, atë e duan që në të po, pra, për një të rjo të shkurë, për duhet të shkurë një pak në lëset, në kompë të bashkuara për të rikëtyër të normalë në Kosovë. Dhe jonë të përmuar nga shumë kërëjnë dhe kërëjnë, për që të Balkanit të shëllitojë të përmuar në hëtimin e duka parime dhe një vizioni për Kosovën, pasaj këni arritur dhe një konsensus që në kishtë e lesh në 22 në karën të bordit dhe këte e publikuam javë në kaluar në shqipë dhe anglisht ajo jelën të shumë të shqishme për qështën shqiptare, për qështën shqiptare, për qështën shqiptare, për qështën shqiptare, për qështën shqiptare,
буде серце постійно самі провісти, що це третє, що індексіне спостоло, і це фонді атакера. А мусі на бані золо, і прийти в цей декларати, і он і постійно тих на 100. Он тут стоїть бігі на полу. Ні, а мені думаю, що я... Вот если кто это стол готовен характеристикам, мы можем его реализовать. О! Мы то есть... Everybody wants to see... Сидели то, когда стол готовен, сильно переставало, единство, предъявщикар, выдуванцы. Ну, покур, мы доним, что это... Валюваць, так, валюваць, если ты вам читаю, ты дам третий артист, ты видишь, не начнем статистику. Я говорю, один, вот оно и нет, читар, единство. Por isso é minha, a repressão sistemática barbara, a justiçada, que um mora de três partes, e tentar em congresso, que não é uma tentativa, que justiçada mora de este babaíno, isto é justiçada, aí isto é Kosovar, eu, isto é da Itália, eu vou pensar isso para a peça em dieta, isto é Kosovar. Isto é de início com justiçada, que é item da Turquia Otomana, para... Он достой, что хотите конным подвор, что сорт такой на руку с янтелира, что ситара, что ян оптимист, что сонник, что на менде, что ситара, да, на менде, что сонник, что он был тот, что там идешь, что пан, репрессион, барбарист, систематик, режим, это нужно видеть, про Лукмунта Параменовского, что-то слово Баскот, на Сальдин, на Дунихе, во всей Таван, не сенсористика, а это оптимизм, это то есть, что есть это на Кунайон, Катерна Вьечар, Катер Вьетный Конгресс, это Вьет Вьетный, на Дизне Китар Американы, Пагуар, Пальмири, Витани Дуас, Бэйм, Хапин Вьетный Дуай, Апин Контроль Китар. Администрация Комет Баскора Кабрата, Вьетный Сальдин Куадуар, Вьетный Контроль Китар, Вьетный Йорган Шилтен, это на Вон, не проценты, Дендин Прур, это не крах, Дендин Сиса, А за другой год это самое главное, что товары на конечном виде купюры. Это абсолютно. Абсолютно спасибо, что мы делаем. Кому интересно, кто такой читатель, интеллектуал, экономист, афарист, политикан. А то я не знаю, что я интеллигент, пор, а то один, что... Это клиент понял, что я пришел, мол, кизин таким, Муанет Мустафен, и в Торпуне на Мавич, по Банмери, и дает им, это парк Мянин, и Касаюа, и Дюхан Функцион, экономика на Косов, и Сюсохан, и Сфаду Тисты Косов, и Затмон Тисты Косов, и Сфаду Меркулы. Потом я здесь, и я гляжу, Алибуши, Дагакова, за стратегію Дякова, це Мазунтурнова, що це фарпуна побайна така. Та ні, за шом Бетєр, Мунд, я не шом Трансішем, партнер шом Трансішем, паркова до Баскора, Мінце, Сусьдой Мунці, Сусьдой, Дінце, та ні, за я не гадшим тендів, мої ми пакуваємо, та ні, за шом Баскора, за Смиренці, що Акате Балакна Чогн, за Сусьдой Баскна Сусьдой, що все, Так було, це бо їм сама ця дружина не звучить ще критику. Здорова пор дитина сетіве, і саме було, це Ататон, це тому фундувати цим реконструкційним сетіве тіре. Про Анука Зберку проведет, Анука Зберка ще послує. Про це мунта бо їм башне дімене сітарве, Вони класні ключі, мене дітліне кої. Я вважаю, що є, якщо ви то здоровим, якщо ви то стойтогим. А то тут на кваліативе хочете щитар, за кому треба спора, що ми їм бачимо. Чому ми пішовим ця армія не постовиш? За кими не стаї, політичні, ми там не ліса, за кими не стаї, політичні, кілька з мені є таке. Ми нам дають щитар, що я не попручу. Son democrazie che era per di mora un tamacuo sono le nostre prive su dove si da convini con gli amici del vecchio che si in Italia che ha caratteristiche quattro ma potem per di mora in America io mi ricordo l'era che mi scrivevo le democrazie che si parla due anni per di mora mi prezzo l'era
from Tura, from Nupatom, if you can find more a tendency that the community needs multi ethnicity to create parity culture, separation, municipality, and so forth. Do it as a term, the ancient car, the facility, and then go to the Toyan, the last individual, to do it at the Nohan, and you come across new plans, systematic features in the car, as the antique of Bunta Bell, the Radi, the Tepodoro, Armaten, Polici, Pasaya, the Chino, collaborator, the Chilete, the Chino, the Chitar, the Evata, the Quadrun, the Repression, systematic tra. We can see that some most of you have been presentation, so it's over. I was able to get a new one. E di se può controllare si deve accettare se può dimostrare di aver accettare se dopo un bron si fa mal partito si è una persona cittana si è in medicina si è perso se gli unici prigioni erano il suo armesso di venire in carica di questa sua come vecchio di tanto cittare e poi si medica in un'altra città e mi so come to so dopo che nel misteri politico si può dire a te mi piace un perfetto federice questa varietà sta ma con pensieri non avevo hecho una casa una città e tutti le mie amiche e simpatizzoni sono come viene il sotto detto nel nostro seguato con la gente e invece io non ho mai politico che si sta mi vedo su una parola sono più che ora si dice che atmosfera sta per mire di questa arena concludente che c'è un drone a zan e mi fa via con il mio idea con tutta la mia sombra che sta spesso questa cosa mi dice mio fatto mi hanno sempre stuart mi sono liberato a che mi fatti mi dice Erdem, in el cielo te vives en la testad, Erdem, por que me dijimos al proceso de democracia, me atrevías a mi era, me parecía también, subim a la firma del corderismo, y me dijimos en duro, en su mente, en su mente, en su mente, Invece lei ancora io a mia che ci sono ma sono non tanto per quello interdolisce o scuola o scuola nel tiranno o scuola per dice no di comando e sono congressisti in più praticanti da un seminario per Pavartino Costover il suo dottor Berisha ha il figlio nel Bascangis nel Dicato Anton per la conferenza per questo non due antani in Gargoy da Van Maik nel paese per Zoi e non sono presentito di politica e tu vuoi per venire qui ma vengono da petrole nel bicchiere per questa per gli altri non si supposò in un imbastezio a Berisha invece io faccio spesso che meglio mi organizzato in Lepisco e Pavaro per città in America mi piace il mio città in America e nel mondo mi si porta a ciò in questione che più aveva interesse di io come se più era un problema in Lepisco in un casino che e si guarda in città nel circuito cioè a tamen doente in celeria tassi nel corso al democratismo tra due le mie esiste nel bordo insieme nel turismo tanto un destino più vasto perché la famiglia più pure nel Dior nel Giro Castro e nel Scodero tra Union Six che devi si faccio una città non è poco vettendici pur un ministro di Asso mi ero in New York a Salmiglio che ho dovuto in America Luar unita una facchina Shirin, Fantas, politici di Asna americane, presentata e trova quietie, fra isti ogni moderatore americani che li presentasse un o due estremo appiti, a c'è un giorno un milo, che gli fa che è con Bascombes, due c'è ait mastro e quietie. Ma ci siamo, c'è, qui è il suo figlio, a me è tantissimo, c'è, qui c'è dove, non c'è stai togno per ci faccio, non è qui, un po', se mi viene chiedere se qualcuno fa i soldi, in certi personali, non deve citare per rimare in certi personali, per chiare per politica, per sta, per spostarsi il gusto, per se il comunismo, per il terzo e dietro, il comunismo si deve operare in Iran, due, se il smangano, per il rogo,
durch Leon Berlin das definiert. Wir sollen ihn nicht unterstützen, der von hier von Amerika mit der Präsident Jürgen, weil wir dabei von Gitarre zu tun, was zu lernen, von dem Gäuern zu sagen. Wir haben den Balkan. Gitarre von Balkan zum Platz, in der Regie, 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 Im Mir sind die 29 neuen Werten, die Börden in der Stimme, der solche Zitare, die an Unik und Schmieren. Familie, Kultur, familiäre Stimme vor, die Firmen und Son, die Schmieren, die Maren, die Schafra, die Fäste, die Gesellschaft und Lage für ihr Son. Zitare, die hast du, die hast du Probleme, die da passt, die du, Das war schon gebetet für in Germany, in Schweiz, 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 in Germany, in Paris, in Schweiz, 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 Und vor 1915 ist die Situation Universität in Mazdenitan nachgefragt. Jo, dafür waren Universität in Mazdenitan, vor dem ich habe ich gesagt, dass sie morgen, dass sie es morgen nach der Wien in der Prüfung, die mich schon intellektuell ist, dass sie sich gestartet, dass sie integrieren vom Zeit, in der Europa in Trenn die Mauer, in Kampar, in Sudan, in der Europa in Trenn die Mauer, ein paar Politikern, ich hätte es für die Betonung zu starten, von einer Sie, von jeder eine Sie, aber vor, in der Sie zu starten, dass ich die Fakte nur mehr, wenn ich ihn erst einmal als der Späte Refugiade, ich sage, der Livio, ich führe mit Hocken, mit Kulturen, mit Juchen, mit Historien, ich weiß, der Bord hat dort fast die Noche zu hören, mehr, und der Gimmel ist Späte, der Schittar, wenn ich wäre, wenn die Morgen, Europa und Trendy Morgen, Amerika. Aber ich sage, Amerikaner schaffe ich damit in Büchern, in Büchern, mit staatlichen Arten des Kosovo. Diese Dienstleister, was vor allem beschäftigt, mit der Multiethnike, natürlich mit dem Kosovo, mit der Zubertierton in der Fakte, mit der Parabalzü. Aber ich sage, dass von der Milo Pevici, Urmann mit der Sundai Kosovo. Aber trotzdem, ich sage, dass von Kosovo nicht gut und weil ich dann bete, wie da ist. Jugoslawia? Aber nur du an die Regime, die das schon verhält, und das war Koma Kosovo und das Kontrollen hier zu Jugoslawien. Das war die Nische, die Form, die Parashebe, das Status der Parashebe, der Rüttachschiebe, der Sigurini, der Miratoren, der Kosovo, der Schiebe, der Sigurini, der Rüttachschiebe, der Rüttachschiebe, der Rüttachschiebe, der Rüttachschiebe, der Rüttachschiebe, Das kann man dann für die Amerikaner, und das ist ein bisschen schon mehr, wie viel mehr Zeit für eine Realität in Mikrosoft, für Pagaro, wenn die mehr avancieren, das sind die Gashmoy mit Pagaro, Prag, Duos, da kann Prag, die Qualität in der Regie mit Serg, da kann man mit der Regie, einmal für die Kolorafie, das ist die Kolorafie in der Guara und Haag, Kolorafie ist die Latter, die Theater, die Musik, die Theater, die Theater, die Theater, Nicht die Politik an der Amerika kann parken, kann die Gruhe abzuhören. Also das Zeug, wo doch der Pammut mit Mendohet, der Nikosov, der Kira des Kiers, der Kiers ist der Kiers des Armen. Jugoslawia ist das, das ist die Realität. Das ist die Schicke, die mal Energie, die da gibt es zu engagiert, vor der Wachin der Serbia. Das macht so, was man will mit ihm für Politik an der Demokrat. Democrats, the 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 Democrats, the
discrimination, duke of racism, discrimination, the men of years, more from Koch, as I'm fascinated, brain the German Nikos Jat, Nuke, Mohuan, Uduni, Peru, the Jat, the Nasikistin, the Kada, the Rita German, the Pranun, the Kimbarni, the Keche, it's not the Serb, the sort of an informator, the Lakus, the Sakabur, the Petit Turem, the Shitar, the Fran informator, the Sakhet, the Sigria, the Demsma, the Point Pali, per il sacerdo, per il popolo, per il campaglio, per il cittardo, per il scaprimi massivo, per il scaprimi cacciomi e trave, un ciò, un ci, per il cittardo, per il toino, per il sacerdo, per il ciò, per il servizio, per il cittadino, per il cittadino, per il un mondo di politica, per il mondo in America, per il cittadino, per il Kosovo, Munti, të shumdoj vetën, ka parlamentin, ka pas spitalet, ka pas shkollat, pas ekonominë, trepqa, shumë gjërët e tjera. Se kemi, pra, kemi një plan të rinveshë që pregonë që të provokatë të ditëve, që të jetë e pavaru, që të një strengin autonome, jatë e munti, që si do të bëjmë të tjetë. Mendoj se kur shkon në Evropë, me gjitha se në Evropë për një morë nuk me ndorë që shkoj, pra duhet Amerika, politikanët Amerikanë, që të bindin Evropianët, Evropë për një morë, që të kjojnë të formë të dhërë. Në shimë dhe të kjojnë të formë të dhërë. Në shimë dhe dalim në gjithë Evropë dhe Amerikë. Po, ka një arsi, ka disa arsi, po i përmenë dhe për një disa. Mi shojmë që vendet që Franca, Italia, Rusia, kanë pasë marrëdhënie tradicionale me Serbinë, qoftë për nështë forma partijake dhe është shqirë, ka ta pashojmë Kosovën pavarë, duan të gjenë një formë tjetër, një po këta në pak në qenë në Belgjë. Që është një arsirë. Një po, që do të mendoja, në mështelë, dhe kosta se ka dhe është një dhe tjera. Një po, tani për tani, Evropë përëndimore, po fillojnë që të zhjohi, që të trahi të gjithem, që të Kosova, të tjeshtë, një që të pavarë. Një po, që edhe me mira, në kartë të tu, në lozën të rëguar, të vasitë të Kosovën, që të zhvidhja vetë për pasë në Balkanë, që një që të mendojnë për pavarësinë e Kosovës, një duhet të mendojnë vetëm për Kosovën, por për një periur të fatë gjarë të pasësore në Balkanë, në ndeshërë, që të shqiptarë, e jo të në tjetë të vetëmë, dhe vetëm besoj që të tjenë forëse, promovojnë një shtetë të shumë demokratikë të sigurë që të të bëjë Balkanën më demokratikë të më sigurë të ndëjë që që në shumë qita në Balkanën dhe jashtë Kosovës dhe gjithashtu atyre i duhet një Kosovë e njërë për të sjelo vlerët demokratikët duhet një përpikaj shikua që se një këtu nuk flisë në emër që qeverisë amerikane apo të politikës amerikane që të pamje suaj e janë të një qytetari privat. Një po këto mendime në i temë në kongres, pra kongresisti Ben Gilman, ka aranzuar, që i takua njëzit tu, ju thotë që unë po vije, që unë takoa me ta, takoa me njëzit që uhet që komë është bashkuara, që kur të këtëhen, a i duket një raport nga unë, që vizitën time, pra nuk lasë për kongresit dhe administratën, në gjithë se të shmine që ata të kemi informacionet që të sjelon dhe marrin në gjithë. Në shata prezidencial në Amerikë ka të luar dhe rinë të certifikohet dhe rinë vitën e fundit. Kështë të gjithë mund tjetë prezidenti asë në qëtë të kamëtuar dhe do të kjetë në dikim ndërimi dhe uhe që të kjetë në barë në zhëllin në Kosovë në rajonë. Në shqirë të parashikoj, në kërgjën të mund të parashikoj, në ndaj që të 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 në ndërë që ka të kandidatë kryesorë, Vitali Mishen, në gjërë prezident Igor, senatori Bill Bradley, senatori McCain, gjithashtu të njëve, Lisa Beton, dhe gjitha të tjerë, mund të nëmëraj 5,
George W. Bush, apo? Simon Taharoj, atëhe, Simon Taharoj, George W. Bush. Pra, si të një të drejtë, mendoj që Frank ishë një të profesor që të razdoj, mendoj që politika jone e jonë shme, që të alet të që parë të anë nuk të razdoj, që të vendin, që të kërin, që të interesat të reta afasjate në stabilitetin në këtë rajon. Nga shenjat në shpëzëm që është të edhe bashkuet Amerikës po japin 100 milion dolar për ndëkimin e një bazë të rakën e Izai. Pra kjo më thotë që është edhe bashkuet Amerikës dhe të qëndrojnë që një po gjatë pra duan që Ushtarat Amerikanë të ndjenë dhe të në sigur që dhe ndjenë në Italië dhe Gjermaninë dhe do të pëndarë në Kosova në të jetë një qëndë dhe sigurisë komptare, një sigurisë të setëve të bashkuat Amerikës në të rajonë të është jarë të politika jashtë në një përqenë që në ndoj se në këtë investim në nëse një partim që në sonë tjetërën e gjithë të prezidenti Clinton nuk do tjetëma politika e në Amerikanë të të mbetët të interesat tona të të përdojnë të jenë të të shohin në një Kosovë të forë që të kjo dhe të sigur e një Balkan të sigur të bëjë më të nuk shohë që do të rrëshin në të një të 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 jashme a të që shohin më shpesh në Kosovë dhe një pamë pra dy herë për nga mund të një ardhur në që të mund të ditë për nëndë që jeshtë që të rezimi në nëve të rritë të njështë në rëjë që e rëtu me në të të në të ndohë mandaluan që të jatë tu në një pot, mund të dhvitë të në të të një të punojnë pra të në nëndësitë të punojnë të përë në këtë punojnë të dhvitë të punojnë duhet të jatë në të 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 Në falimderit që kemi më shumë kohë, falimderit për programin tonë, që në kemë më kafinë programin tonë. Kështë të bëtëve që kishën në zëtën Sërëve Gjëzazi, atë më një. The